populione, në përmjet kaq përkeqësive, njerimeve të panuta, intrigave dhe kërcënimeve, nuk e përkulli kur kuririn. Vullnetit i e ku të situa lirinë, qëndroj ku da e rënarë imanet tona. Divizionet tona së ndana së minut armikut, ata shqiruan Kosovën, dimuar përkimi shqirimin e malit si të Bosnjës dhe e përzun armikun dheri në Vishegrat. Rostisat dhe trastarët e Beogradit keshin për luftën e divizioneve tona në tokë e tyre. Ora sotizmi as fascizmi, nuk do të fqim i gjakun e dëshmorve tonë, do të ketë forci këta bëj ujë i gjakun e erojnë tonë. Si partiz tonë eroike, që u ojti popullin në rrugën e zihur të ditorje si të kratën dhe që ka qishme, dhe okupatorën e trastarën, dhe që kure nuk më pash, dhe nuk do të më pash e kure, po të traktoj i vëndin tonë me vendashprim më të male, dhe me sigurin më të male, në rrugën e ndërtimi socializmi, do të sigurojnë popullin jetën e lungur.